Prokuroria Kurbinit ka mbyllur hetimet për vrasjen e dy biznesmenëve Pavlin Gjergji dhe Bujar Lika, ngjarje ndodhur në muajin maj të vitit 2020 brenda një lokali në autostradën Milot Mamurras, pranë fshatit Gjorm të Kurbinit. Në lidhje me këtë krim të dy fish, dosja është dërguar për gjykim dhe janë marrë të pandehur 4 persona për akuzat e vrasjes në rrethanat e tjera cilësuese kryer në bashkëpunim dhe armbajtje pa leje. Eduard Lamaj akuzohet në rolin e ekzekutorit, ndërsa miqtë e tij Lir Lika Gjepaj, Claudio Përkolaj dhe Olton Vlashi në rolin e bashkëpunëtorëve. Sipas prokurorisë, motivet e ngjarjes mbeten të paqarta, por ka dyshime të forta se katër autorët kanë patur si qëllim grabitjen e biznesmenit Pavlin Gjergji, ngjarja që përfundoi më pas në përdorimin e armës, duke qenë se dhe Bujar Lika ka qenë i armatosur. Ndërkohë, për dy mjekët Besim Lama dhe Viktor Marku, që mjekuan në një klinikë private, Eduard Lama, i cili mbeti i plagosur në ngjarje, dosja është veçuar dhe po vijojnë hetimet. Në lidhje me vrasjen e dy fish, janë në Burgim Eduard Lamaj dhe Ilir Lika Gjepaj, ndërsa Claudio Përkola dhe Olton Vlashi vijojnë të jenë në Arrati.